Një ngjarje rënd ka tronditur qytetin e Shkodrës që në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme. Një person është gjendur i vdekur pasi është ekzekutuar me armë zjarri. Ngjarja rënd ka ndodhur në fshatin oblik të komunës Ana e Malit në Shkodër, ku 42-vjeçari Agim Shollani, sipas burimeve nga policia e qarkut, është qelluar me një armë tip pistolet nga disa persona, duke e lënë atë të vdekur në vend. Nga hetimet paraprake mësohet se 42-vjeçari është qelluar nga dy persona, konkretisht Babe Bir Adem dhe Riza Idrizi, të cilët brenda pak orësh janë arrestuar si autorët kryesor të dyshuar për vrasjen e 42-vjeçarit. Ende nuk bëhen të ditura shkaqet që kanë çuar personat të ekzekutojnë viktimën Agim Shollani nga fshati oblik i Shkodrës. Ai ka qenë duke u kthyer për në banesën e tij në momentin kur ai është qelluar për vdekje me armë. Ende nuk bëhen të ditura shkaqet që kanë çuar personat të ekzekutojnë 42-vjeçarin nga fshati oblik i Shkodrës,